Selamu alejkum rahmetullah. Allahu shpërbleftë hoxhë. Një vlla joni ka Allahu shpërbleftë i ka dërgu dy pyetje. Ku thotë selamu alejkum për hoxhën tonë të nderuar. Allahu i rujt e shpërbleftë për mundin që po bëni, kam dy pyetje. E para, një sqarim rreth zekatul fitrit dhe rreth këtij hadithi. I dërguari i Allahut alejhi salatu wassalam ka thënë: Agjërimi i Ramazanit qëndron i varur mes qiellit dhe tokës dhe nuk ngrihet tek Allahu deri t'i jepet zekatul fitri. Edhe e dyta, një shpjegim më të hollësishëm rreth historikut dhe vlerës së itikafit, se për do po është e pandëgjuar Allahu ju shpërbleftë. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah. Të gjitha hadithet që kanë ardhur për vlerën e sadakatul fitrit në përmbledhjen e tyre, shumica dërmuese e dijetarëve të sunetit e cilësojnë sadakatul fitrin sunet i nivelit nalt. Disa prej tyre e cilësojnë atë si vaxhib, si obligativ. Ajo që është e qartë në hadithet e sakta se sadakatul fitri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë jepet për dy qëllime. Qëllimi i parë, pastrimi i agjërimit për shkak të gabimeve se gjatë një muaj me siguri se kemi pas gabime ditëve të agjërimit dhe gabimet janë fjalët jo duhura, shikimi jo i duhur, dëgjimi jo i duhur, plot vepra ka të cilat janë gjynahe ose janë veprime të cilat e dëmtojnë agjërimin, por nuk e prishin. Për shkak se kur kemi folë për prishjen e agjërimit, kemi përmendur se atë e prish ushqimi, pija dhe kontaktet intime. Por gjynahet e bojnë agjërimin të të njollosur, e bojnë agjërimin me defekte. Kur ipet sadakatul fitri, dhe sadakatul fitri ipet për dy qëllime. Qëllimi i parë, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është pastrimi i gabimeve të agjërimit dhe qëllimi i dytë është me ushqy një fukara. Për shkak se sadakatul fitri, për dallim nga zeqati, se zeqati u takon disa kategorive. Sadakatul fitri u takon vetëm një kategorisë, kërkuna tjetër hiç. Sadakatul fitrin duhet me ia dhon veç fukarave. Edhe kush thot se duhet me dhon bon me dhon edhe diku tjetër rren. Jo sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ngase suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për sadakatul fitrin është vetëm për fukara. Pastaj zeqati ka kategoritë e veta të cilat i ka përmend Allahu subhanahu wa taala, prej tyre wa fi sabilillah dhe në rrugën e Allahu subhanahu wa taala, dijetarët e hershëm e kanë përkufizu fi sabilillah vetëm për ata të cilët luftojnë që fjala e Allahut të jetë më e larta, disa kanë thënë ata dhe ata të cilët janë duke kryer haxh dhe disa dijetarë të tjerë te zeqati wa fi sabilillah në rrugën e Allahut Janë zgjeruar pak ma tepër, kanë thënë lejohet me dhanë zeqatin për çka do që është diçka fi sebilillah, por jo për sadakatul fitri. Për sadakatul fitri nuk ka dijetar islam kurrë kërkun sunnetit që ka thonë as që mundet me thonë me argumente se bën me dhonë për dikon tjetër përveç përveç se për fukara. Sadakatul fitri, për dallim nga zeqati, nuk ipet për kërkon tjetër vetëm për ata të cilët janë fukara. Në hadithet të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e rrit alarmin për me thonë muslimanëve se mos e leni pa dhon sadakatul fitri, të gjitha hadithet që kanë ardhur japin për me nxit besimtarët mos me neglizhua çështjen e sadakatul fitrit. Sikur që kanë ardhur hadithet për muslimanë të cilët kanë probleme në mes veti, nuk u pranohet, nuk shkon namazi i tyre në qiell derisa ata pajtohen mes veti, për imamin i cili nuk e dojnë njerëzit që falen mas tina. Nuk pranohet namazi i tyre i tina derisa ta përmirëson defektin që për të cilin nuk e dojnë njerëzit, edhe te çështja e agjërimit. Por me tërheq vërejtjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos më mos me u shkujdes që mos me dhon fitrat, mos me dhon sadakatul fitrin, kanë ardhur disa hadithe bazuar në cilat disa prej dijetarëve kanë thënë se është obligativ. Por argumentet e përgjithshme tregojnë se dhënia e sadakatul fitrit është synet i fortë. Madje, në kohën e gjeneratave të para, se sadakatul fitrit do të me dhonë edhe fukarat edhe pasunik, të gjithë. Po, prej sadakatul fitrit nuk, nuk duhet me shpëtu kërkush, edhe ata që kanë, edhe ata që s'kanë. Ata që s'kanë, çka me dhonë? Ata që s'kanë, duhet me kombinu mes veti. Ky me ia dhon këtina, ky me ia kthy këtina. Veç pa, apet me ardhë secili ndoshta në venin e vet. Po pa pa i dhon, nuk duhet me mësu, nuk duhet me nuk duhet me lon pa i dhon. Edhe nëse i shkëmben, unë jam fukara, ti je fukara, unë të jap ty, ti më jep mua. Apet pasunia sillet te na, që ajo vlerë sillet te na. Por duhet me mësu besimtar që mos me lon pa dhënë sadakatul fitrin. Dhe, normal, pastrimi i agjërimit është i nevojshëm, por gjithsesi për neve se kemi bërë gabime, edhe ushqimi i fukarave sigurisht se është vlera e madhe te Allahu subhanahu wa taala. Kjo sa i përket sadakatul fitrit. Sa i përket pyetjes dytë, kjo që është vlera e itikafit. Vlera e itikafit. Itikaf është qëndrimi në xhami, Në 10 ditët e fundit të Ramazanit. Dhe këtë ka praktiku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në të gjitha hadithet e sakta, prej kohës kur u bë obligim Ramazani, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka lënë Ramazan pa bë itikaf. Do të thotë nuk ka një Ramazan që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka bë itikaf. S'ekziston. Në gjithë Ramazanët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bë itikaf. Ka bë itikaf 10 ditë e para dhe ditë e mesme dhe 10 ditë e fundit. Pastaj kur është është qartësuar më shumë për çështjen e natës së Kadrit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka bërë itikafin veç 10 netët e fundit. Edhe kjo është më e saktë, edhe pse bën me bë itikaf prej fillimit të Ramazanit deri në fund. Me hi në xhami edhe mos me dalë vetëm për nevoja të domosdoshme. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në 10 netët e fundit të Ramazanit hinte në itikaf, hinte në xhami. Edhe ka nejt deri në namazin e Bajramit. Arsyeja për shkak deri në natën e Bajramit. Arsyeja pse ka hi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është me u përkushtua më tepër qëto 10 netët e fundit. Për shkak se 10 netët e fundit është fino, fundi i Ramazanit, është nata e Kadrit, edhe shpërblimet në natën e Kadrit janë më të mëdha. Në hadithin e saktë, të cilin që vjen në Buhari prej Aishës radhiyallahu anha, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur u bë 10 ditëshi, 10 ditëshi dhe ose 10 netët e fundit të Ramazanit u shtrëngu mirë, do të thonë i ka marrë këto masat që çdo 10 ditë veç ibadet kemi me bë, ose shumicën e kohës çka kemi me bë çdo 10 ditë është me bë ibadet. Qysh me bë ibadet më mirë se sa me nejt në xhami, s'ka kërkon, se me nejt te shtëpia, jo ki me u angazhu me familje, jo ki me u angazhu me punë, jo ki me bë diçka se vjen dikush, jo dalin 100 punë, edhe jet kohë pak për ibadet. Me hi në xhami është për përcaktim veç me bë ibadet për hir të Allahut subhanahu wa taala. Pastaj vlera kryesore e itikafit është pasimi ose zbatimi i praktik i asaj që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe çështja e dytë është zonja ose gjetja e natës kadrit, se kushdo që hin në 10 netët e fundit të Ramazan, gjithsesi e ka zonë natën e kadrit. Ja se nata e kadrit nuk është e sigurt që është 27 natë, kjo nuk është e sigurt. Mundet me qenë, por mundet me qenë në 25, mundet me qenë në 23, mundet me qenë në 21. Vetëm ai që e shfrytëzon 10 netët e fundit, ai e ka gjetë natën e kadrit. Sigurisht. Dhe kush e gjon natën e kadrit, ose kush lutet në natën e kadrit, bën namazet e tjera, Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Gufira lehu ma taqaddama min dhanbi", i falen krejt gjynahet që i ka bërë. Shtoj asaj që namazi llogaritet sikur me pas bë një mijë muaj, leximi, istigfari, pendimi, të gjitha, do thonë vlera e itikafit është tepër tepër shumë e madhe. Por kryesorja e përmbledhur është zbatimi i asaj që e ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Edhe gjetja me siguri e natës së Kadrit, wallahu a'lam, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Estagfiruhu li kulli dhanbin innehu huwel ghafurur.